الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج سے قادیان میں وہاں کا جلسہ سالانہ شروع Me bekimin e Allahut të madhërisëm, جلسہ سالانہ nga sot fillon gjelsa salana, pra mbledhja vjetore e Kadianit. पार्टीशन के बाद से Pas ndarjes së Indisë e të Pakistanit, समझा जाता हो njerëzit mbase e konsiderojnë këtë gjelse कादियान si të Indisë, हैसियत हज़रत मसीह मौद Por अलैहिस्सलाम की Kadiani बस्ती होने की वजह से është një qytet, और pra Kadiani është qyteza e Mesiut të Premtuar alayhis salam, इस्लाम का पैगाम vendi që do të bëhe बस्ती से निकल कर burimi i përhapjes së mesazhit të tij në mbar botën. मुकाम हासिल है वो इस बस्ती Kjo pozit e tij jo vetëm që e bën atë qendër të përhapjes së dytë të Islamit, por edhe इस बस्ती में मुनक़िद gjelset e tij i bën ndërkombëtare. बैनुल अक़वामी जलसा बनाते Me bekimin e Zotit të Madhërisëm, sot atje ka pjesëmarrje अल्लाह ताला के फजल से prej आज वहाँ 32 a 33 shteteve të botës. नुमाइंदगी हो रही है बस कादियान की भी एक अहम Pra, Kadiani ka rëndësinë e tij. और वहाँ मुनक़िद होने वाले जलसों की भी एक अहमियत Edhe gjelset, pra mbledhjet बस्ती के vjetore që zhvillohen atje kanë rëndësinë e tyre. और इस जलसे में Edhe Ahmedianët që banojnë në atë qytet दुनिया के kanë rëndësinë e tyre. अहमदियों की भी एक अहमियत है Po ashtu pjesëmarrësit nga skajet e botës të gjelsës së Kadianit gjithashtu बामकसद हो kanë rëndësinë e tyre. जब इस बस्ती में Por kjo rëndësi do të ketë në një vlerë atëherë kur banorët e tij përmbushin detyrën e rëndësisë së tij, जब kur pjesëmarrësit ले आने वाले e gjelsës së tij इस जलसे ditët e netët që kanë në dispozicion t'i kalojnë për të arritur synimin e gjelsës, të cilin e ka përcaktuar imami i kohës, वो इसको shërbetori i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. जो मकसद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम सादिक और ज़माने Në përgjithësi, ने इन जलसों atmosfera e çdo gjelseje bën उन लोगों का një ndikim të veçantë shpirtëror te pjesëmarrësit e saj, të cilin e tregojnë ata vetë, अमूमन दुनिया के किसी भी por होने वाले जलसे का माहौल në gjelsen e Kadianit për shkak të atmosferës së saj shpirtërore होने वाले करते रहे shihet një ngjyrë tjetër, akoma më e veçantë. जलसे के माहौल में Ata që kanë marrë pjesë në gjelset e Kadianit e din këtë. माशमूलियत इख्तियार की है जलसों में उनको इस बात का इल्म है Në fakt, और हर मुखलिस को çdo i sinqert duhet ta ndjejë këtë ngjyrë, महसूस sepse në Kadian aroma e përhapur गाँव में e kujtimeve të Mesiut të premtuar, और të Imam Mehdiut, कूचों में pra të shërbëtorit të vërtet हज़रत të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na çon në një atmosferë të rrallë shpirtërore. महदी मऊद की यादों की खुशबू Andaj, रूहानियत के edhe këshillat që i merrni në këtë atmosferë kanë një ngjyrë tjetër, kanë një ndikim tjetër. मिली हुई नसीहत भी एक खास तरह Dhe një Ahmedian i sinqert duhet ta ndjejë këtë ngjyrë dhe këtë ndikim,
एक खास असर करने वाली होनी चाहिए। Prandai, Sot, इसलिए मैं इस जलसे में Dua, आने वाले Tuturhech Vamendian, शामिलीन को gjithë pjesëmarrësve të kësaj gjelse बताना चाहता हूँ। që jo vetëm të dëgjojnë जलसे में शामिल fjalimet plot dije e edukimi तरबियती तकरीरों që do të mbahen atje, वहाँ por edhe t'i mbajnë gjithnjë parasysh e t'i lëvrojnë qëllimet उसकी जुगाड़ që करते रहे। Mesihu i premtuar alayhis salam ka përcaktuar me nismën e Gjelses Salanës. बयान फरमाए जो मेरे ख्याल में हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Mendoj बाद में ही se përfaqësuesi im करने वाले u ka lexuar pjesëmarrësve इफ्तार के gjatë hapjes së gjelses fjalët e Mesihut të premtuar alayhis salam në të cilat ai i përmend këto qëllime. Thash mendoj sepse nuk jam në dijeni se si ka qenë sesioni i hapës i gjelses e çfarë fjalimi सामने रखकर ही është mbajtur. इफ्तिताई Por përgjithsisht fjalimi hapës i gjelses e ka këtë temë. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Sidoqoftë, çdo kush nga pjesëmarrësit को सामने रख duhet t'i kalojë këto ditë जलसे में शामिल duke marrë parasysh शख्स को pritshmëritë चाहिए। e Mesihut të premtuar alayhis salam. जलसे में जैसा कि मैंने कहा कई ममालिक की नुमाइंदगी है Siç u thash, और हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम pjesëmarrja është nga vendet e nga shumë vende të botës dhe një ndër qëllimet e gjelses एक दूसरे से që kishte treguar Mesihu premtuar alayhis salam ishte edhe ky, që anëtarët e xhamatit të njihen me njëri tjetrin gjatë ditëve të gjelses dhe kështu të krijohen lidhje, vëllazërie dhe sinqeriteti midis tyre. और अखुवत के मायारों में Sot ऐसी वसत पैदा हो aq shumë janë zgjeruar këto lidhje, saqë nuk mund t'i gjeni shembullin në të kaluarën. एक आम कारकुन Një banor i thjesht अमेरिका takohet वालों और रूस के me një ahmedian të Amerikës रहने पे रहने वाला apo me ndonjë të Rusisë. यूरोप के रहने वालों से मिलता है। Një arab takohet me një europian जब एक दूसरे dhe pikrisht këto takime e bëjnë më të dukshme frymen e vëllazërisë, वस्फ को e cila është një cilësi e veçantë e besimtarëve नुमाया करने वाली dhe kështu duhet të jetë. होनी चाहिए। अगर किसी के दिल में नखवत है Nëse dikush तो वो ka mëri ndaj dikujt, इस अखुवत के जज्बे के तहत ai s'mund ta takojë atë me frymë vëllazërie. रहने वाला अमीर Nëse një i pasur nuk vëllazërohet me vëllain e tij të varfër, या उसके ताल्लुकात duke larguar या कमजोर të gjitha हैं या शिक ndasit, daq e nje apo nuk e nje, daq ka marrëdhënie të mira me të apo të dobta, सब daq ka dashuri ndaj tij apo ka mëri të vjetra. मिटाकर अखुवत Pra nëse nuk i largon ndasit, deri atëherë ati nuk mund t'i bëjnë as një dobi, ऐसे शामिल होने as fjalimet që mbahen në Gjelsa Salana, e as atmosfera e Gjelsa Salanës. Edhe ardhja e një njeriu të tillë në Gjelsa do të shkojë kot. कादियान का रूहानी माहौल भी Atmosfera e Kadianit, edhe pse e mbushur me spiritualitet, रूहानियत से ati do t'i ngjajë krejtësisht bosh. रूहानियत से खाली होगा। बस Prandaj, जलसे के मकसद से भरपूर फायदा उठाना nëse doni të përfitoni maksimalisht nga qëllimet e Gjelsës, मकसद को सामने रखते हुए duhet ta keni parasysh edhe këtë qëllim të saj ऐसा अहम मकसद है që kishte përcaktuar Mesihu premtuar alayhis salam, जिक्र फरमाया duke thënë se të zhdukni dallimin e të qenit pasur apo të varfër, बस të qenit të vogël apo të madh. सब शामिल होने वाले जलसे में शामिल हों। अमीरी गरीबी Edhe sikur keni pasur mëri ndaj ndokujt, के फर्क को मिटा shuajini atë në atë mënyrë जाती रंजिश sikur ajo nuk kishte ekzistuar kurrë. माहौल में वो एक दूसरे के लिए इस तरह दूर कर दें जैसे कभी पैदा ही नहीं हुई थी।
sepse kjo atmosferë ju ndihmon që të bëni një gjë të tillë. अपने सीनों को टटोलना होगा। Edhe banorët vendas të Kadianit duhet të analizojnë zemrat e tyre. Zoti ju dha mundësinë e banimit në lagjen e Mesiut të premtuar Islam. Andaj मसीह मौत की बस्ती में रहते atmosferën e saj duhet ta mbajnë ashtu siç e kishte pritur Mesiu premtuar Islam, हैं, वैसा होना चाहिए dhe për të cilën edhe e kishte edukuar xhamatin e tij. Ata duhet të jenë mirënjohës Zotit të Madhrishëm, की तरबियत की कोशिश i cili ju dha mundësi edhe një herë इस बात की तरफ भी për të marrë pjesë në Gjelsa Salanën तवज्जो देनी चाहिए। e për të përfituar nga ajo. अल्लाह ने उन्हें यानी वहाँ रहने वालों को अपनी Pra, जिंदगी में çdo pjesëmarrës बता दिया कि जलसे में शामिल हूँ në njërin anë और उनके të krijojë lidhjen e vllazërisë e dashurisë. कैसे फायदा उठाएं। Në anën tjetër, यहाँ edhe çdo banor i Kadianit të analizojë veten se sa është duke u përpjekur edhe ai ताल्लुक për ta arritur këtë qëllim të Gjelsës. वहाँ इस बस्ती में रहने वाला हर अहमदी भी Pikrisht, इस तरीके kjo analizë से जायजा ले do t'i bëjë ata që të ftohen कि क्या karshi dëshirave të kësaj bote e të anojnë tërësisht nga ahireti. दुनियावी Do t'i bëjë ata që të kenë frikë ndaj Zotit. और आखिरत की तरफ बकुल्ली झुकने Ata nuk do të shqetësohen për dëshirat e kësaj bote, por अल्लाह ताला का खौफ पैदा होगा। do të kenë parasysh porosinë e Kuranit शाद की ku thuhet wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. मतलब Le të shoh çdo njeri se çfarë ka dërguar për të nesërmen. का मजमून जो है ये सामने होगा। ये कोशिश होगी Njerëzit e tillë कि हमने अल्लाह ताला की रजा चाहने की do të analizojnë se çfarë kanë dërguar për botën e ardhshme, की duke kërkuar pëlqimin e Allahut të Madhrishëm dhe mirësitë e botës tjetër. आगे क्या भेजना। जोद और तकवा पर नजर रखनी है या Ata e dallojnë se a duhet të jetojnë me takwa, pra takwa do të thotë kërkimi i pëlqimit të Allahut. Ata e dallojnë se a duhet të jetojnë me takwa e pastërti अहद apo की पाबंदी të jetojnë pa pasur frikë ndaj Zotit, अहद t'i përmbahen premtimit të bejtit, pra të beslidhjes, apo ta mbajnë vetëm stemën e tij në krahëror वाला समझना। për sy e faqe, खुदा तरसी परहेजगारी të krijojnë brenda vetes cilësitë e kënaqësisë së Zotit dhe butësisë, apo të veprojnë me mizori e vrashdësi, और बदकलाम të vendosin shembuj të përullësisë dhe modestisë, apo të ecin në përtokë si kryeneq e mendjemëdhenj, आजिजी të shpërndajnë perlat e vërtetësisë, apo të enden në errësirën e gënjeshtrave सरों që t'i mbërthej mospëlqimi i Allahut, सच्चाई të përgatiten për ta quar përpara misionin e Mesiut të premtuar të përgatiten për ta quar përpara misionin e Mesiut të Muhamedit, apo të zhyten në llumin e shkëlqimit verbues të botës materiale. करते हुए मसीह मोहम्मदी के मिशन की तकमील करनी है या दुनियादारी की चमक दमक में डूबकर Pra, अपने मकसद këto analiza konkrete do të na tregojnë se deri në çmas e kemi parasysh porosinë e Kuranit famlart, ku इस हद तक हमने अपने Allahu thot, çfarë keni dërguar për të nesërmen? इन बातों का जायजा लेने के लिए और अपने अमल Këto 3 ditë të Gjelses sjellin një mundësi shumë të mirë बेहतरीन दिन për t'i bërë këto analiza e për t'i kthyer veprat tona रूहानी असल në përputhje me pëlqimin e Zotit të Madhrishëm, sepse njerëzit की इज्तिमाई janë të prirë të pranojnë edhe ndikimet shpirtërore nga njëri tjetri. माहौल पैदा कर रही हो।
Organizimi i namazit të tahajjudit me xhamat gjithashtu bën ndikim të tij në zemër. Vendet ku ka bërë sejdë dhe lutje Mesiu premtuar Islam बेकरार दुआओं gjithashtu i tërheqin pjesëmarrësit e gjelsës për të bërë lutje të përmallshme. इंतशार रूहानियत Pra fryn lirisht dhe pa bujë fryma e spiritualitetit në atmosferë. और कोई अहमदी Prandaj ऐसा न हो përfitoni sa më shumë nga ky kamp traditor dhe të mos jetë asnjë ahmedian që të kthehet nga atje pa e arritur këtë synim. E as nuk duhet të mbetet ndonjë ahmedian banor i Kadianit 3 दिनों को që nuk i përdor këto 3 ditë जरिया न बना ले। si mjet më të rëndësishëm të reformës së vet shpirtërore. इस बात की पाबंदी की भरपूर कोशिश रहे कि जो तब्दीली पैदा करनी है Por duhet të keni parasysh edhe një gjë tjetër. उसमें मुदावमत Çdo ndryshim të mbar që keni sjell ose që do ta sillni në veten tuaj, मुस्तकिल të jetë edhe i qëndrueshëm, të bëhet pjesë e pandashme e jetës suaj. Kjo mund të ndodhë vetëm atëherë और ये उसी वक्त हो सकता है kur çdo kush që është ulur atje वहाँ बैठा हुआ हर शख्स इस të बात bëj një betim të palëkundur për ta realizuar këtë synim. करनी है उस पर ताज़िंदा Ka nevojë të merrni vendimin ये इरादा që fjalimet që do të dëgjoni atje t'ju shtojnë jo vetëm हम सुने dije të përkohshme, कि बढ़ने का जरिया por t'ju shtojnë një dije që do të mbetet në jetët tuaja या आर्जी तौर पर दीनी इल्म përjetësisht në formë veprash. मुश्किल तौर पर दीनी इल्म बढ़ाने की अब जिंदगी मुसलसल कोशिश भी करनी Ka nevojë të merrni edhe vendimin që nuk duhet të bëheni si ata që thonë ndryshe dhe veprojnë ndryshe, कहते कुछ है और करते कुछ जो por të jeni si ata që veprojnë në përputhje të plot me atë që kanë mësuar. अल्लाह ताला के इस फरमान को हमेशा सामने रख Ka nevojë që ta keni gjithnjë parasysh porosinë e Allahut të Madhërisëm, në të cilën ai thotë: Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. बस O ju që besuat, तो जो रहेगी pse thoni atë që nuk e bëni? जलसे में शामिल होने के मकासद भी Pra, पूरे हों kur do të kemi vëmendje rreth këtyre porosive, मकासद vetëm atëherë mund t'i përmbushim qëllimet e pjesëmarrjes në gjelse salana, për t'i përmbushur të cilat Mesiu premtuar Islam na kërkoi të bënim edhe bejtin. बरकत से मुस्तकिल फैज पाने वाले Vetëm atëherë ne mund të marrim bekime të përhershme तभी përmes gjelse salanës. तरफ हमारी तो Vetëm atëherë do t'i kushtojmë vëmendje reformës sonë. अपने बच्चों के सामने Vetëm atëherë mund të tregojmë shembuj të mirë fëmijëve tanë. तभी हम अपने बच्चों Vetëm atëherë mund të bëhemi या भी बन सकेंगे mjet i edukimit të fëmijëve tanë. अपने मातहतों Dhe vetëm atëherë do të kemi vëmendje अदा कर për të përudhur në rrugën e drejtë edhe njerëzit që punojnë në varësitë tona. हक भी अदा करने E vetëm atëherë mund të përmbushim siç duhet detyrën e tabligut, pra të përhapjes së mesazhit. लेकिन इसके मायार Pra, kjo është një punë madhore, të cilën duhet ta kryejë gjithë secili nga ne. अपनी खूबियां देखने के Por standardet e larta të kësaj pune mund të ngrihen atëherë नजर रखने वाले हों kur ne të bëhemi realist dhe në vend që të kemi sy ndaj arritjeve tona, të kemi sy ndaj dobësive tona, kur të jemi teje të shqetësuar për të gjetur faljen e Zotit të Madhërisëm, और उसके रसूल kur të tregohemi të gatshëm क्या për t'ju nënshtruar porosive të Zotit të Madhërisëm dhe të profetit të tij sallallahu alaihi wasallam. इताअत Kur do të rrëfejmë shembuj të tillë bindjeje बहाने që nuk kanë përzierje hilesh, बल्कि madje të ekzistojnë mure të pakalueshme para hileve dhe dredhive उनके आगे दीवारें खड़ी हों që mund të dalin prej nesh. बुजुर्गों के रास्तों के आगे दीवारें Këto standarde do t'i arrijmë atëherë
kur do të japim përparësi जब हम mësimeve, मसीह dëshirave dhe pritshmërive të Mesiut të premtuar Islam mbi dëshirat tona. अपनी Kur do të tregojmë shembuj të vërtetësisë e besnikërisë sipas pritshmërive të tij. आपकी ख्वाहिशात Çfarë priste Mesiu premtuar Islam nga ne? को वफा के नमूने Në një vend ai thot, आप अलैहिस्सलाम हमसे क्या तवक्कुआत और उम्मीद रखते हैं fjalën dhe veprën tuaj gjithmonë mbajini drejt dhe njësoj, ashtu siç kanë vepruar sahabët e profetit Muhammed sallallahu paqja qoftë mbi gjithë ata. सहाबा Edhe ju ndiqini hapat e tyre për të treguar shembuj të vërtetësisë dhe besnikërisë. नक्शे कदम पर चलकर अपने से Gjithmonë keni parasysh modelin e Hazret Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. हमेशा अपने सामने रखें Kur shohim jetën e Ebu Bekrit, जब हम gjejmë shembuj të çuditshëm e madhështor të vërtetësisë dhe besnikërisë. अबू बकर सिद्दीक के नमूने की बात की है मसीह अलैहिस्सलाम ने Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pohoi se ai kishte marrë shpalljen prej Zotit se ishte profet, हम नमूने देख atëherë तो उनमें Ebu Bekri radhiyallahu anhu जब pa i kërkuar në një sqarim, pohoi, unë të pranoj si profet të Zotit të Madhrishëm. हुआ है कि मैं नबी हूँ तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, kam nevojë për kontribute për nevoja fetare हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने dhe u kërkoi besimtarve të japin pasurinë e tyre për ta mbështetur besim. Atëherë को चाहिए Abu Bekri radhiyallahu anhu solli gjithë pasurinë e tij që kishte në shtëpi dhe ja paraqiti të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. अपने घर का सारा माल लाकर Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i njoftoi me urdhrin e Allahut जब हज़रत që për shkak të mizorive të mohuesve फार के जुल्मों की वजह ai është i urdhëruar të luftojë, से हुआ है të përgjigjet armikut me të njëjtën monedhë, pra të ngrej shpat kundër armikut. खाने का हुक्म हुआ है Atëherë edhe Hazrat Abu Bekri अबू बकर सिद्दीक radhiyallahu anhu ngrehu shpatën e tij dhe erdhi tek ai duke thënë, jam gati të luftoj për ju. जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Gjatë pajtimit të Hudejbias, हुदैबिया के मौके पर kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pa pritmas ndryshoi vendimin e tij की लड़ाई dhe u kërkoi besimtarve që nuk do të bënin luftë, por pajtim, बेचैन हुए të gjithë u nxehen. Edhe sahabët e mëdhenj fillueshin duke menduar se çfarë ishte duke ndodhur. मगर हज़रत अबू बकर सिद्दीक Por Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu tha, po, do ta bëjmë pajtimin. बस ये वो नमूना है Pra, këta janë shembuj अलैहिस्सलाम të cilat Mesiu premtuar Islam na kërkon edhe neve të tregojmë. ये मायार सामने रहेंगे Nëse do të kemi parasysh këto standarde, atëherë mund t'u dalim pritshmërive të Mesiut premtuar Islam. जब हम ये देखते हैं Ne जलसे पर vërtet shqetësohemi हज़रत मसीह kur shohim se sa shumë Mesiu të premtuar Islam i kishte ardhur keq, kur ai kishte parë në një gjelse që njerëzit nuk i kishin përmbushur pritshmëritë e tij. नाराजगी का इजहार किया था तो तबीयत बेचैन हो जाती Pra, sot nëse ne duam të bëhemi pjesë e qëllimit të ardhjes së Mesiut të premtuar Islam, बेसत के मकसद atëherë duhet i përgjigjemi me pohim e gatishmëri çdo thirrjeje të tij हर बात e të sjellim një revolucion shpirtëror brenda vetes. Kemi nevojë për atë forcë dhe patos इनकलाब që sahabët radhiyallahu anhum kishin treguar në betejën e Hunenit. और उस ताकत और जोश के साथ जरूरत है जिसका नमूना सहाबा Pa pasur këtë patos ने हुनैन में दिखाया था e këtë forcë, क्योंकि ne as nuk mund të ruhemi nga kotësitë, हम लग़वियात से बच सकते हैं as nuk mund të ruhemi nga babëzitë e botës materiale, अपने नफ्स की इस्लाह as nuk mund të bëjmë reformën e nefsit tonë, की रूह को समझ सकते हैं as nuk mund të kuptojmë shpirtin e në gjallëse, इस्लाम की as nuk kuptojmë qëllimin e ardhjes së Mesiut të premtuar, ना हमारे अंदर e as nuk mund të gjenjen e shërbyer Islamit. की रूह पैदा हो सकती है Çfarë kishte ndodhur në betejën e Hunenit? हुनैन में क्या हुआ था Në gjithë historinë e gjërat hershme të Islamit, beteja e Hunenit ishte e para betejë तारीख में उस वक्त जो इस्लाम në të cilën
ushtria muslimane ishte më e fortë se sa ushtria e armikut. दुश्मन के मुकाबले में तैयार हुआ था और जिसकी तादाद दुश्मन के लश्कर की तादाद से Por në ushtrinë muslimane, shumica prej tyre ishin ata që nuk e dinin shpirtin e sakrificës. हुए थे। Kur अक्सरियत मोमिन की kur कुर्बानी 4000 shigjetar të armikut me organizim të plot i qelluan muslimanët me breshëri shigjetash. ने Ata u orientuan për shkak të disa zemërdobëtve, po ashtu edhe për shkak të tërbimit, कुछ लोग po ashtu edhe për shkak të tërbimit të kafshëve të tyre. Ishte koha kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte mbetur në fushë betejë vetëm me 12 sahabë të tij. Megjithatë, ai nuk u tërhoq, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अपने edhe pse sahabët e këshilluan të tërhiqe sa për të mbledhur ushtrinë edhe një herë. आपने Ai u tha, पीछे नहीं हटाया profeti i Zotit nuk i kthen shpinë fushë betejës. कि हिकमत का तकाजा ये है कि वापस मुड़कर लश्कर Ai thirri Abbasin, आपने फरमाया që kishte zë të lartë dhe e porositi. से पीठ नहीं मुड़ता Thiri o Abbas me zë të lartë ensarët, pra muslimanët e Medinës, duke thënë, o ensar, i dërguari i Zotit ju thërret. कि ए अंसार खुदा का रसूल Hazret Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar alayhis salam मुस्लिम ने इस बात की भी एक जगह बड़ी ka dhënë një sqarim shumë të thellë se përse profeti u kishte bërë thirrje vetëm ensarëve. इसकी बहुत सी वजूहात थी। Kishte shumë arsye. Njëra prej tyre ishte se përgjegjës për humbjen që bëhe मक्के के बाद ishin disa nga Mekasit, të cilët ishin të afërmit e muhaxhirëve, pra të muslimanëve të Mekës. Prandaj, nëpërmjet kësaj thirrjeje, profeti u bëri vrejtje muhaxhirëve, duke treguar se gjithë kjo kishte ndodhur për shkak të njerëzve të tyre, të cilët ata i besonin dhe që i kishin të afërm e shumë për zemër. अपने रिश्तेदारों और अजीजों पे Sidoqoftë, या अपनी हम कौमों पे u thirrën vetëm ensarët. बहरहाल Ensarët thonë, सिर्फ अंसार को बुलाया ne po bënim çdo përpjekje për ta kthyer drejtimin e deveve dhe kuajve. कानों में हज़रत Por की आवाज पड़ी kur dëgjuam thirrjen e Abbasit, तो इससे पहले भी हम kur na ra në vesh zëri i Abbasit, na erdhi si vetëtim लेकिन इस आवाज një forcë e re dhe një patos i ri. Atyre që ju bindën kafshët, me njëherë u gjendën në fushë betejë, ndërsa ata të cilve nuk ju bindën kafshët, उनके सवाल morën mburojat dhe shpatat dhe u hodhën nga devet e friksuara dhe u therën qafat e tyre dhe vrapuan në këmbë për të gjendur shumë shpejt pranë profetit sallallahu alaihi wasallam e për t'i thënë atij, ja ku erdhëm o i dërguari i Allahut. करते हुए मैदान जंग में पहुंच गए और लबैक या रसूल अल्लाह Është ky ai shpirt i bindjes कर जमा हो गए që duhet ta kemi sot edhe ne, बस ये लबैक कहने की वो që duhet ta përdorim sot edhe ne. जिसे आज हमें भी काम में लाना Edhe sot, i dërguari i Zotit, i cili është i dashuruari i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na thërret ne që ne të bëjmë कि अपनी reformën tonë shpirtërore. जलसे में आकर Ai na bën thirrje duke thënë e jani në gjelse dhe përpiquni për t'i arritur qëllimet e saj. और इश्क इलाही में गुजार Kaloni ditët tuaja me takua, duke pasur dashuri ndaj Zotit. अपने 3 दिनों को Merrini këto 3 ditë si mjet për të gjetur afrimin me Zotin. मुस्तकिल जरिया Therini edhe ju qafat e kuajve të tërbuar të nefsit tuaj. सरकश घोड़ों की गर्दनें Sot, काटो imami dhe reformatori i kohës, profeti që erdhi në shërbim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam na thërret ne për të bërë reformën e veprave tona. वाला नबी Edhe ne duhet të mblidhemi rreth tij, जो हमें हमारी duke ju përgjigjur thirrjes së tij me pohim. दोस्ती की तरफ Është detyra jonë të mblidhemi rreth tij. तो हमें भी लबैक कहते हुए इसके Neve nuk na bëhet thirrje për të bërë xihad me shpatë, कि इसके लिए जमा हो जाए
neve na bëhet thirrje për të bërë gjihad me nefsin ton, बुलाया जा रहा है। fitoria e të cilit do të bëhet shkak i ngritjes së flamurit të islamit në të gjithë botën. तमाम दुनिया में इस्लाम का झंडा लहराने का बायस बनी। Pra, बस जैसा कि मैं पहले siç u kam thënë edhe më herët, मोहब्बत और खुबत के नए मायार कायम करने की ka nevojë të vendosim standarde të reja të dashurisë e vëllazërisë. जरूरत है। Ka nevojë të ngjitemi shkallëve कि रास्तों की të तलाश të pastërtisë dhe takuas. अपने हर अमल से Ka nevojë të kërkojmë rrugët e përulësisë dhe modestisë. तबरीए Ka nevojë të provojmë me çdo vepër tonën që e vërteta shkëlqen. अमली Ka nevojë për të dhënë praktikisht shembuj të sakrifikimit të jetës, pasurisë, kohës dhe nderit për ta përhapur Islamin. के Ka nevojë të mbajmë gjuhët tona të lagura me përmendjen e Allahut. बस Ka nevojë të përpiqemi përmes adhurimit të niveleve të larta ये शामिल për të arritur afrimin me Zotin. और जहाँ जहाँ भी इन दिनों में और Kështu që gjatë këtyre 3 ditëve le të përfitojnë nga Gjelsa Selana e Kadianit edhe pjesëmarrësit e saj, edhe pjesëmarrësit e gjelsave të tjera të përfitojnë nga gjelsat e tyre. Në fakt, gjatë këtyre ditëve po zhvillohen Gjelsa Selana edhe në Amerikë, në pjesën West Coast, edhe në Mali, edhe në Niger, edhe në Nigeri, pra janë 2 shtete të ndryshme të Afrikës, Niger edhe Nigeri, në të dyja vende, edhe në Senegal, edhe në bregun e Fildishtës. करते हैं जो खुदा Tani हमसे चाहता है। do të doja t'ju citoja disa fragmente nga shkrimet e Mesihut Premtuar alayhis salam, të cilat na tërheqin vëmendje mbi disa kërkesa që bën i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai thot: अल्लाह ताला ने मुसलमानों को यही तालीम Kam thënë edhe më herët që anëtarët e xhamatit duhet të kenë bashkim me dashuri ndaj njëri tjetrit. साथ जुड़कर खड़े होने का Zoti i Madhërisëm këtë mësim ua kishte dhënë muslimanëve. Bëhuni si një trup, përndryshe do t'ju ik fuqia. इख्तिलाफ हो Prandaj jeni porositur që edhe në namaz të qëndroni bashkë me njëri tjetrin, në mënyrë që të keni bashkim, sepse në këtë mënyrë ndjenjat kalojnë si vetëtim nga njëri tek tjetri. दुआ करे Nëse do të keni përçarje e jo bashkim, atëherë do të jeni fatkeqin. अल्लाह दर्जे की बात I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: Kini dashuri ndaj njëri tjetrit dhe fshehurazi bëni dua për njëri tjetrin. Nëse një njeri bën lutje në mënyrë të fshehtë, domethënë pa pasur ndonjë kërkesë për lutje nga tjetri, atëherë engjëlli lutet për të, पर हमदर्दी जाहिर duke thënë ashtu u bëft për ty, ashtu u bëft edhe për ty. Sa madhore është kjo punë. जो सहाबा Nëse nuk pranohet lutja e njeriut, lutja e engjëllit është sigur se do të pranohet. अल्लाह बैना कुलू Dua t'ju këshilloj, mos kini përçarje midis njëri tjetrit. Unë kam ardhur vetëm me 2 çështje: të pranoni njëshmërinë e Zotit dhe së dyti të keni dashuri dhe dëmshuri ndaj njëri tjetrit. Pra, të jepni shembullin i cili të jetë keramet, pra mrekulli për të tjerët. Pikërisht ky ishte argumenti që u dëshmua te sahabët, paqja qoftë mbi gjithë ata. क्या वो इलामत पूरी ना Kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum, thot Kurani. Ishit armiq, por ai vuri dashuri në zemrat tuaja për njëri tjetrin. मुस्तफा नहीं होता Mbani mend, bashkimi i zemrave është një mrekulli. Mbani mend, nëse ka ndër ju edhe të atill që nuk e pëlqen për vëllain e tij atë që e pëlqen për vete, ai nuk është në xhamatin tim. Ai është në vështirësi dhe sprov. Fundi i tij nuk do të jetë i mbar. Mbani mend, pastrimi i mëris është shenjë e Mehdiut. A mendoni se nuk do të përmbushet kjo shenjë? Patjetër që do të përmbushet. Pse nuk duroni? Se kështu janë edhe disa sëmundje fizike që nuk zhduken derisa ti hiqni rrënjësisht. Me qenjen time do të lind një xhamat i pastër, inshallah. Cila është arsyeja e armiqësisë së ndërsjellë? Është kooperacia, mendjemadhësia, vetpëlqimi dhe ndjenjat këqija. Unë do t'i largoj nga xhamati gjithë ata që kanë këto vese, ata që janë
të papërmbajtur dhe nuk jetojnë me dashuri dhe vëllazëri të ndërsjell janë miq të përkohshëm. Nuk dua të futem unë në gjuna për shkak të tjetrit. Ai që duke qenë në xhamatin tim nuk sillet sipas dëshirës time, është si degë thatë. Çfarë të bëj kopshtari me të veç se ta kpus atë? Dega e thatë edhe pse thith ujë, duke qëndruar me degë të gjelbra, nuk përfiton as pak nga ai. Madje mundet që ajo ta thajë edhe degën tjetër. Prandaj kini frikë, ai që nuk mjekohet, nuk mbetet me mua. Mesiu premtuar Islam në një vend tjetër thot, Allahu i madhrishëm në Kur'anin famlar thot, وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. O Isa, unë do t'i bëj ndjekësit e tu mbizotrues ndaj atyre që mohuan deri në ditën e Kiametit. Ky premtim shpresëdhënësi ishte bërë me të birin e Merjemes që kishte lindur në Nazaret, por unë ju jap si hariq që edhe ai që ka ardhur me emrin e Mesihut, Zoti i dha lajm të gëzueshëm pikrisht në këtë fjalë. Tani mendoni vetë, ata që dëshirojnë të kenë pjesë në këtë premtim të lartë dhe në këtë si hariq madhështor, duke qenë të lidhur me mua, a mund të jenë si ata të cilët i nxit nefsi për të këqijat dhe që ndjekin rrugët e pahishmërisë dhe mosbindjes? Jo dhe kurse si jo. Ata që e vlerësojnë drejt këtë premtim të Allahut të Madhrishëm, nuk i marrin fjalët e mia si pralla e histori. Mbani mend dhe dëgjoni me zemër. Unë edhe një herë dua t'u them atyre që kanë lidhje me mua. Kjo lidhje nuk është në një lidhje e thjesht, por është e jashtëzakonshme. E tillë që ndikimi i saj nuk mbetet vetëm deri tek unë, por shkon tek ai që edhe mua më lidhi me atë njeri të shenjtë e të përsosur, i cili solli shpirtin e vërtetësisë dhe sinqeritetit në këtë botë. Po të mbete ndikimi i kësaj lidhjeje vetëm tek unë, nuk kisha as pak droje as shqetësim, por ai nuk mbaron me kaq. Ai ndikim shkon deri tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, madje deri tek qenia e shenjtë e Zotit të Madhërisëm. Nëse kjo është situata, atëherë dëgjojeni me vëmendje të plotë. Nëse doni të merrni pjesë nga lajmi i gëzueshëm që sapo ju tregova, nëse doni që ky lajm të përmbushet me qenjet tuaja, nëse keni etje të sinqertë për të pasur një sukses kaq madhështor, që ju të jeni mbizotrues ndaj mohuesve deri në Kiamet, atëherë kaq ju them, këtë sukses nuk mund ta gëzoni gjërsa të kaloni nga niveli lewama, pra nga niveli qortues që qorton për të keqen, deri në nivelin e të qenit kënaqur, pra deri në nivelin mutmainna, që është i kënaqur me veten dhe me Zotin e tij. Nuk ju them më shumë se kaq, që ju keni lidhje me një njeri që është i caktuar prej Allahut. Prandaj fjalët e tij dëgjojini me veshjet e zemrës dhe bëhuni gati me gjithë shpirt për të vepruar sipas tyre, në mënyrë që të mos bëheni ndar ata, të cilët pasi të kenë pohuar një herë, bien në ndyrsinë e mohimit, duke blerë për vete ndëshkim të përhershëm. Antarët e xhamatit tim gjithmonë duhet ta kenë parasysh këtë këshill që tregova. Gjithmonë mendoj vetëm një gjë. Në botë vazhdimisht krijohen lidhje. Disa prej tyre krijohen për bukurinë, disa për fisin, disa për pasurinë e disa për forcën. Por Zoti i nderuar nuk i merr parasysh këto kritere. Ai ka thënë shumë qartë: Inna akramakum indallahi atqakum. Më i nderuari tek Allahu i Madhërisëm është ai që ka më shumë takua. Zoti do ta mbajë vetëm xhamatin e atyre që janë me takua, kurse tjetrin do ta shkatërrojë. Kjo është një pikë shumë delikate, saqë këtu nuk mund të qëndrojnë bashkë edhe i pastri dhe i papastri. Do mos do, ai me takua të qëndrojë dhe i ligu të shkatërrohet. Por nga që këtë e di vetëm Zoti, se cili është me takua në sytë e tij, kjo është një pikë frikësuese. Fatlum është ai që ka takua dhe fatkeq është ai që qëndron rreth mallkimit. Allahu i Madhërisëm na mundsof gjithne, secilin nga ne, që të ndjejmë dhimbjen e Mesihut premtuar Islam e t'i kushtojmë vëmendje reformës sonë. Duhet të dini që këto fjalë nuk ishin vetëm për pjesëmarrësit e xhalsës, por ishin për çdo ahmedian, kudo që jeton në botë. Dua t'ju tërheq vëmendjen që gjatë këtyre ditëve, kur po zhvillohet xhalsa salana në qytetin e Mesihut premtuar Islam, të angazhoheni në mënyrë të veçantë në përmendjen e Allahut dhe në lutje. Të bëjnë lutje në mënyrë të veçantë pjesëmarrësit e xhalsës së Kadianit, edhe të xhalsave të tjera
që po zhvillohen në vendet e ndryshme. Çdo ahmedian që jeton kudo në botë të lutet për gjithë ata ahmedian që janë në burgje vetëm sepse e pranuan mesion e Muhamedit, imamin e kohës. Lutuni që Allahu i Madhrishëm u largoft vështirësitë. Lutuni sidomos për ahmedianët e Pakistanit, të Indonezisë dhe të vendeve të tjera të tilla. Zoti u krijoft lehtësi edhe atyre, u mundsoft liri edhe atyre. Kjo është një lutje shumë e rëndësishme dhe e domosdoshme për vllazërinë. Fryma e vllazërisë na kërkon që ne patjetër ta bëjmë këtë lutje. Allahu na mundsoft këtë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.